Mbreti i Britanisë së Madhe Charles III është diagnostikuar me kancer. Lajmi është bërë i ditur nga Buckingham Palace, që sqaron se sëmundja ishte e zbuluar gjatë shtrimit në spital të Charles pak javë më parë për probleme me prostatën. Sipas deklaratës së Pallatit Mbretëror, mbreti filloi trajtimet e rregullta spitalore të ënën. Siç bëhet e ditur, mbreti mbetet optimist dhe pret që të kthehet në detyrë në plot publike shumë shpejt. Ai zgjodhi të bënte publik problemin me prostatën me qëllim për të inkurajuar më shumë meshkujt që të kryejnë kontrollet vazhdueshme. Pritet që mbreti Charles III të shtyjë angazhimet e tij publike dhe që anëtarët e tjerë të familjes mbretërore të ndihmojnë për ta përkrahur gjatë trajtimit. Sidoqoftë, mbreti 75-vjeçar do të vazhdojë me rolin e tij kushtetues si kreu i shtetit.